Politike. Sot është 11 dhjetori. Partia jonë u themelua në valën e protestave të studentëve që sodhën pluralizmin në Shqipëri. Kjo është një ditë e shënuar për ne si demokrat, por dhe për gjithë shqiptarët. Dita themelimit Partisë Demokratike i ka rënjët e vetë në protestat e studentëve dhe protestat gjithë populore. Por këto orë nuk janë vetëm të kujtesës, këto minuta nuk janë vetëm të kujtesës, tash, në këtë moment, ndërsa flasim, janë orë të revoltës populore, sepse studentët shqiptar janë rezistencë dhe sakrificë për lirinë dhe drejtat duke thirrur një dhjetor të dytë. Gjithë respekti sonte është për ta, nderimi është për ta. Kjo është liria, kjo është demokracia, kjo është betejë që duhet luftuar çdo orë e çdo ditë për ta mbrojtur demokracinë dhe për ta mbrojtur lirinë. Ne jemi me ta, Partia Demokratike është me ta, opozita është me ta, qytetarët janë me ta. Ndaj, e sotmja nuk është një ditë festimi, por një ditë nderimi dhe mbështetje përmes këtij bashkimi simbolik këtu në shtëpinë e Partisë Demokratike. Jam i vetëdijshëm që ndërsa ju drejtohem ju dhe përmes kamerave gjithë qytetarëve, shpresoj që një pjesë e ekranit të shfaq, vazhdoj të shfaq dhjetorin e dytë që shpirti rinor shqiptar ka sjell në sheshet e qyteteve tona këtu në Tiranë, para Ministrisë Arsimit, më thonë tashmë edhe para Kryeministrisë, dhe në rrugët e tjera të qyteteve, nga Elbasani, Durrësi, Shkodra, Vlora, Korça e kudo. Pra, lejoni fare shkurt, ta themi qartë për gjithë ata që kanë lindur këto 20 vitet e fundit, se këtu në këtë shtëpi ndodhet një parti që mori jetë nga e njëjta përpjekje dhe nga të njëjtët njerëz që u ngritën kundër diktaturës, nga studentët, studentët e dhjetorit, qytetarët e thjeshtë dhe intelektualët që para 28 vitesh u bashkuan me njëri tjetrin dhe vran frikën, siç po e vrasin sot frikën bitë dhe bijat e shqiptarëve, 20 vjeçarët e dhjetorit vitit 2018. E vran atëherë për kërkuar liri, demokraci dhe Shqipëri Europiane, dhe sot përsëri kërkojnë një Shqipëri si gjithë Europa, një Shqipëri të vlerave të Perëndimit, me arsim cilësisë perëndimore dhe me një shtet që garanton drejtat e tyre njësoj si në Perëndim. Duhet ju shpreh gjithë secilit me njohjen e thellë për dritën dhe shpresën që zgjuat në zemrat e një populli të vuajtur 28 vite më parë. Veçantia atyre që me urtësi politike dhe me mençuri në kushte shumë të vështira u bën themeluesit e forcës tonë, studentëve të lëvizjes dhjetorit, intelektualëve që u bashkuan me ta, Azem Ajdarit pavdekshëm, Sali Berishës, Gramos Pashkosh, të gjithë atyre që nuk janë sot, po do të jenë përgjithmonë mirënjohjen tonë. Shqipëria e vitit 1990, Shqipëria e dhjetorit 2018 janë sigurisht larg njëra tjetrës, por kanë shumë të përbashkëta. 28 vjet më parë, Shqipëria ishte në fundin e një sistemi të kalbzuar, të dështuar, që po mbyllej me ikeni shqiptarve nga sytë këmbët, ku t'i qonte ania e verbër e fatit. 28 vite më vonë, Shqipëria është përsëri në fundin e një politike të kalbzuar dhe një qeverisje, që kanë themel interesat e një klike politike, ekonomike dhe kriminale në kryet pushtetit, ka korrupsionin sistem, ka blerën e votës, ka oligarkinë. Ky është kalbzimi që vështirëson dhe nxin jetën e shqiptarëve çdo ditë, ju vret shpresën dhe i ka shtyrë përsëri në arrati njësoj si 28 vite më parë. Ortakria e babzitur midis pushtetarëve dhe klientëve të partisë ka shkatëruar të gjitha mundësitë për një ekonomi të lirë tregut. Ortakria e babzitur midis politikanëve në pushtet dhe midis segmenteve të kapurat medias shoqërisë civile ka dobësuar deri në koma mekanizmat e mbikëqyrjes dhe kontrollit ndaj qeverisë. Etja për ta marrë e për ta mbajtur me çdo kusht pushtetin si një bankë private e ka shtyrë këtë pushtet në kthetat e krimit dhe ka sjellë kriminalat në majt pushtetit. Viktimat e kësaj politike janë shqiptarët të thjeshtë, që janë sot tradhtuar dhe të braktisur në varfrinë dhe pamundësinë e tyre. Prandaj sot sfida jonë më e madhe, të dashur demokratë e demokratë, sfida vendimtare e Partisë Demokratike është kthimi i besimit të njerëzve se politika do të veprojë në interesin e tyre, sepse ky është edhe kushti për kthimin e besimit të njerëzve tek ardhmja. Me këtë bar të rënd
Në shpatulla jemi mbledhur sot këtu e nuk duhet ta fshijmë. Të rinjt ishin frymëzimi, ishin forca që solli ndryshimin, pluralizmin dhe demokracinë. Qytetarët e bashkuar kanë bërë ndryshime historike dhe një ndryshim i tillë po lajmërohet këto ditë në Shqipëri. Shpirti dhe krenaria e saj të rinjt janë përsëri në këmbë. Kjo lëvizje është shumë më shumë se sa thjesht dhe vetëm për tarifat universitare. Është shumë më shumë se sa thjesht dhe vetëm për drejtat e tyre elementare për arsimin e lartë. Është shumë më shumë se sa kjo që disa shohin sot. Është armatosja me guxim dhe kurajo për çdo qytetar shqiptar, për prindrit e tyre, për vëllezërit dhe motrat e tyre që të mos heshtin kurrë më. Kur qeveria i mashtron, i nëpërkëmb, kur i merr bukën dhe fëmijët nga tavolina, ku i vjedh, ju shem shtëpitë dhe pastaj tallet me ta. Prej 8 ditësh kemi dëgjuar thirrjen e shpirtit të rinjve që shohin se si prindrit e tyre futen borxhe për t'i arsimuar, se si shesin gjithçka për t'i krijuar mundësi fëmis të shkojnë në universitet apo shkollë. Është ulërima e dhimbjes së dhjetra, qindra, mijëra familjeve që e kanë pamundur të sigurojnë shkollën e fëmis. Por kjo që po ndodh sot është përgjigja e bijve dhe e bijave tyre. Më të mirët mes nesh rinin studentore të Shqipërisë dhe të rinjt e gjimnazeve dhe shkollave shqiptare. Kjo është lëvizja, garancia, mekanizmi mbrojtës i demokracisë, që mos të kemi më një qeveri të verbër dhe të shurdhër, është mësimi për këdo që injoron dhe në përkëmb zërin e qytetarve. Dhe në fund fundit kjo është dhe mrekullia e lirisë që celebrojmë çdo dhjetor. Mrekullia e lirisë është ku qeveria bën çfarë thot populli dhe jo populli çfarë don qeveria. Asnjë forcë që t'jep pushtetin nuk është më e madhe se forca e një populli të bashkuar. Lëvizja studentore, njësoj si dje, dhe sot është bekim për Shqipërinë, është shpresa e saj e madhe, është pika e kthesës së Shqipërisë demokratike, e Shqipërisë së gjithë Evropa. Zoti e bekoft rinin e këtij vendi, e shtoft guximin dhe vendosmërinë e tyre. Zoti e bekoft Shqipërinë. Faleminderit. Ju ftoj të jeni pjesë e diskursit dhe vendimarrjes tonë përbashkët këtu në mbështetje studentëve shqiptar. Kemi dy pedagog të shquar të cilët kanë përgatitur dy referime të veçanta, njëri retrospektiv dhe tjetri perspektiv. Kemi veprat e mrekullueshme të katër studentëve të cilët denoncojnë përmes artit gjendjen e vendit dhe po kështu shprehin përmes artit rrugët e shpresës. Le t'i shikojmë, ju ftoj gjithëve së bashku, shtëpia jonë është e hapur sot për gjithë, për demokratët natyrisht sepse është shtëpia tyre, për çdo qytetar, për aleatët, për miqtë tanë të huaj, për miqtë tanë nga Kosova, Maqedonia, Preshova, Mali i Zi, partive shqiptare atje, partive tona si motra. Edhe njëherë, faleminderit.